nuk është çështje detyrimi, por është çështje nevoje që lexuesi shqiptar ka për letraren dhe për Trebeshinën. Është fjala këtu për mbi 80 tekste dramatike në prozë, tregim, novelë dhe romane. Është fjala këtu për tekste të tjera që kanë të bëjnë me estetikën dhe mënyrën se si Kasëm Trebeshina e vështronte letërsinë në pamundësi për të bërë një jetë normale. Sot në këtë 93 vjetor të lindjes, studiuesi i letërsisë Behar Gjoka na rrëfen se si Trebeshina jetoi me letërsinë dhe për letërsinë, edhe pse është botuar vetëm një pjesë e veprave të tij. Zoti Gjoka, jemi sot në 93 vjetorin e lindjes së Kasëm Trebeshinës, duke qenë se ju jeni një nga studiuesit që jeni marrë me të për vitet të rëndë, doja që të ndalmi tek atributet e tij në letërsinë shqipe dhe pse duhet ta kujtojnë lexuesit. Do të thoja që nuk është çështje detyrimi, është çështje nevoje që ka lexuesi shqiptar për letraren që endi në gjallë Trebeshina. Është fjala këtu për mbi 80 tekste dramatik. Është fjala këtu mbi 50 tekste në prozë, tregim, novelë, romane. Është fjala këtu për tekste të tjera që kanë të bëjnë me eseistikën dhe mënyrën se si ai vështronte letërsinë, sepse në fakt në pamundësi për të bërë jetë normale, Trebeshina jetoi në letërsi dhe për letërsinë. Dhe duke pat këtë dimension dhe sidomos duke u nisur nga fakti që vetëm një pjesë e veprës së tij është botuar, gati 50% ende është në dëshkim, nga pjesa e botuar është jo e lexuar e gjitha dhe pjesa e lexuar më së shumti është e keq kuptuar. Dhe në rastin konkret në gjallje nuk u kuptua. Me sa duket, do në pjesa të autor, pasi ka ndruar jetë, ne kemi shans merremi me tekstin dhe të kuptohemi apo të keq kuptohemi është dytësore. Kur thoni është keq kuptuar, çfarë nuk kuptoni? Kam parasysh faktin që ky autor nuk u fut në programe. Këti autori në teatrin kombëtar vetëm një herë është dhënë një shfaqje, një natë dhe pastaj nuk është dhënë më. Ky autor ishte i vërtet në pohimet e tij sa i përket komunikimit me diktaturën dhe me jetën, por ishte po kaq i vërtet në komunikimin letrar. Me sa duket thjesht me mbi hapur, në shoqërinë tonë është pak e vështirë. Unë mendoj që Trebeshina me jetën dhe me veprën e tij dëshmoi lirinë. Në momentin që ne jemi, do të duhet jo të merremi me këtë fakt, sepse ai s'ka nevojë fare për këtë gjë. Është fjala që të merret ajo çfarë shkruan nga Trebeshina, sepse është pjesë e letërsisë shqipe që nuk e bëri jetën si të gjithë tjerët. Është pjesë e ekzistencës së gjuhës shqipe. Unë të them një fakt, të gjithë e dim se çfarë është lahu dhe malësisë, fishtës. Mendoj që kënga shqiptare e Trebeshinës është një dimension tjetër i madhështisë së shqiptarëve, siç e paraqet autori dhe në të kuptim. Nëse ka ato tekste që mund t'i vesh në dyshim, dakord, po ka tekste të cilat nuk mund t'i vesh në dyshim, si marrëdhënie estetike. Me sa duket, Trebeshina pret lexuesin real. Do të thonë pret lexuesin e së ardhmes që do të nuk ka nevojë të merret me biografinë, nuk ka nevojë të merret me tematikën, por do merret thjesht dhe vetëm me artin. Dhe së fundi unë mendoj që merita e Trebeshinës lidhet sidomos me lëvrimin e surrealizmit. Dhe surrealizmi erdhi si pasojë e do të thosha refuzimit të estetikës realizmit socialist. Duke qenë fillimisht brenda, duke ja njohur mungesat, ai tër rezistencën e bëri duke refuzuar, por jo thjesht duke refuzuar dhe shkatruar atë, por duke sëmëtuar një model tjetër të ligjërimit letrar, surrealizmin. Nuk e di, ai që ka lexuar Odin Motvalsen, ai që ka lexuar tekste të tilla që kanë bënë, do thosha, me një ditë në natën pa fund, stime e stime, fshati mbi 7 kodrinat, do të kuptoj se ku flet magjia e rrëfimit të Trebeshinës. Pra, nëse emri në gjallje në trembi, shkrimi i ti nuk ka asnjë arsye të mos në tërheq për të lexuar, edhe për të keq kuptuar. Sepse, aty ku është keq kuptimi, jam i sigurt që do vi një moment që do të themi, po,
këtu ka një situatë që unë nuk e dija. Nuk e dija si art, nuk e dija si dimension dije e kështu me radhë. Kur flasim për ndryshkrimet e ti, ju thatë që rreth 50% ose ndoshta më pak më shumë janë të pabotuara. Kush mendoni se duhet kujdeset? Toja, për momentin ato janë në duart e familjarëve. Natyrisht familjarët kanë pësuar një fat të të mërshëm, sepse në kohën e të dës i biri është largu nga puna. Para pak vite është ndroj jetë një nga mbesat e ti dhe aty pas të e filloj të humbas çdo lloj mardhënje me mjedisin. Unë mendoj që autorë si Trepeshina nuk i përkasin familjes. Autorë si Trepeshina i përkasin kulturës shqiptare dhe institucionet shqiptare të mos hezitojnë tashmë, sepse ai as nuk ka shans t'i urrej, as t'i adhuroj, dhe të ndërtojnë një mundësi që të filloj i botimi si pas detyrimeve që ka të bitë drejt në autorit, sepse është një punë e jashtëzakonshme, bilës unë di që disa tekste Trepeshina i ka përkthyer vetë në anglisht, sepse në momentet të fundit ai deklaronte që unë do komunikoj me lexuesin e gjerë dhe nuk më intereson pjesa tjetër. Por gjithmonë deklarimet e tij dhe tekstet e tij unë mendoj që kanë një lloj hapësire bosh. Unë e marr të tekstet asnjëherë nuk është pjesë e interesimit tim biografia, nuk është pjesë e interesimit tim jashtë letrarja, është thjesht vetëm teksti letrar, në poezi, në prozë, në dramatik, në eseistik, pra në dimensionin e një shkrimtari që i bënderle dhe si shive, në dimensionin e një shkrimtari që kur është përkthyer në Francë dhe janë dhënë në skenë disa drama, vlerësimet kanë qenë të jashtëzakonshme, të tilla që të thosha nuk janë fort të shpeshta në marrëdhënien me letërsin për te i Parisit. Por, me këtu gjithmonë kemi nevojë që na pohohet diku tjetër dhe pastaj ta marrim seriozisht. Puna është këtu që në raport me gjuhën, në raport me letërsin, në raport me stilin, është një shkrimtar që është përkashi Camajt, përkashi Këdares, përkashi Pashkut, përkërësi Agollit dhe Arapit dhe Qosës dhe ne duhet të themi që asimi për i tyre nuk është tepër, se cili për i tyre në funfarë ndërton në te që quet mozaiku i letrave shqipe, i cili në qosë e kem njërin hum jo pak nga gjyresa e mozaikut dhe në te kuptim i ndëshkuari, i dënuari, i refuzuari, gjatë gjithë kësaj kohë ka qenë Trepeshina. Nuk është e tepërt tani pas vdekjes së tij të vazhdojmë me refuzim, sepse unë mendoj që me zgjedhjen që bëri Trepeshina, duke varrosur në tokën shqiptare, mbylli të gjitha keq kuptimet që her pas here janë munduar të bëjnë të tjerët, dhe tani jemi në marrëdhënie me tekstin. Tekstin e tij ne duhet ta hipotekojmë si vlerë shumë e rëndësishme letërsisë shqipe. Unë ju falenderoj shumë. Kënaqësi.